30 më parë e diel me 4 shtator 2016. Elumja Nën Tereza e shpallur shenjtëresha më e re e kishës katolike dhe njerëzimit të mbar, u shfaq në sheshin San Pietro në Rom, në dimensionin e shenjtës e dashurisë dhe mëshirës. Ajo erdhi në këtë ditë të lumë si dërgate e kongregatës së misionarëve të bamirësisë, një urdhër i krijuar prej saj dhe i miratuar prej i peshkëvit të Kalkutës. Më pas urdhri miratohet edhe nga propaganda fide në Rom, dhe kështu ajo fiton legalitetin për të ndërtuar e perfeksionuar mbretërinë e saj të përshpirtshme, të dashurisë dhe mëshirës në tokë, në fillim e përgjithmonë në Kalkutë të Indisë, por edhe anën ban botës me prezencën e saj. Në 123 shtete, rreth 750 shtëpi bamirësie, në të cilat gëlojnë më se 4.000 motra me uniformën bardhë kaltër të kongregatës e bamirësisë, pa shënuar këtu edhe shtëpitë e shërbesa të vëllezërve kontemplativ, soditës e kundrues. Më pas, së bashku me atë Sebastian Vazhakala, ka themeluar edhe misionarët laik të dashurisë, një lloj urdhri i tretë i misionarëve të dashurisë. Bashkëpunimi ynë me të na ka sjell edhe në Shqip pas botimit në shumë gjuhë të botës, kronikën e përndritshme pranë nënës së lumë. Atë Sebastian Vazhakala jetë me Nën Terezën, miqësia ime 30 vjeçare me nënën e të varfërve, entibotues Gjergj Fishta 2008. Atë Sebastiani, njëri nga 6 vetët që mbante arkmortin me kurmin e Nën Terezës, në ditën kur nisi pavdeksia saj me 4 shtator 1997, është një herësh edhe mbartës i shumë kujtimeve të rëndësishme, përshkruar në kronikën në kësaj miqësie hyjnore në 30 vjet, jetë pranë Nën Terezës. Më pas kështu deri në çastin që shkëputet prej botës së tokës drejt botës hyjnore të qiellit, pa ndalur asnjëherë në shërbesën e mëshirës për nevojtarët e gjithsojshëm e gjithkundgjithshëm. Ajo e apelon njerëzimit sot e përgjithmonë nevojën e përjetshme për më shumë dashuri ndërnjerëz, për më shumë vëmendje prej të pasurve, për më të varfrit e të varfërve, për më shumë drejtësi prej atyre që kanë në dorë pushtetin, për më shumë afri e mbështetje prej të fuqishëmve për të pafuqishmit, për më shumë buzëqeshje si ilaç për dhimbjet. Ne s'mund të bëjmë dot gjëra të mëdha, vetëm gjëra të vogla me dashuri të madhe. Do ta përsëriste shpesh si devizën e misionit të saj Nën Tereza, se gjëra të mëdha i bën tjetër kush. Kur Nën Tereza kishte fituar çmimin Nobel të paqes, siç rrafen Don Lush Gjergji, biografi vetëm ndër shqiptarët, dëshmitar fatlumin ngjarjes së madhe me 10 dhjetor 1979, ora 9:30 në Oslo, i bën një vizitë mbretit Otavio të 5 të Suedisë. Pas përshëndetjes dhe një bisede të shkurtër, Nën Tereza pyet mbretin: "Madhëri, a do jeni ju i pranishëm sot në ceremoninë e prezantimit të çmimit Nobel?" "Unë do të vija me dëshirë, por unë jam gjithmonë në qendër të vëmendjes së njerëzve, prandaj nuk dua që edhe sot të ndodh kjo. Sot është dita jote, nuk dua që të jem në qendër të vëmendjes," i përgjigjet mbreti. "Madhëri, mos nguroni të vini," i thotë nënta. "Në qendër të vëmendjes nuk do jeni, as ju e as unë. Aty ku është Zoti nuk bie në sy mbreti." Dhe për befasinë të gjithëve, sidomos të organizatorëve, pas shpjegimit të saj dhe ftesës, kështu të arsyetuar të saj, mbreti ishte i pranishëm në ceremoni. Shenjtërimi i saj vjen pas lutjeve të pandërprera kurrë, asnjëherë, për asnjë çast të vetëm, vjen gjithashtu pas veprave të përditshme e të përorshme, duke ia kushtuar gjithçka të përshpirtshme të saj, të varfërve, të uriturve deri në prag vdekje, të pamundurve e të papërkrahurve. Sipas ritualit kanonik, shenjtërimi i saj vjen pas shpalljes e lume 13 vjet më parë, si mrekulli bërëse, si shëruesja e një gruaje indiane të sëmurë me sëmundje të pashërueshme. Në vargun e paprerë të lutjeve, me shpirtin dhe me duart e saj të imta, aty në sheshin San Pietro, asoher ishim edhe ne bashkombas të saj, shqiptarët nga doardhur, dhe unë ndjem ngrohtë, shumë ngrohtë në mbulojen e shenjtërisë së saj, si edhe të tjerë natyrisht. Patetika nuk vlen, heshtja më shumë, dhe lutjet e saj për ne, shenjta jonë Nën Tereza, lutu për ne mekatarët, lutu për dashurinë e acaruar mes nesh, lutu dhe kërko mëshirë për të shtypurit nën pabarazi, si në qiell ashtu në tokë. Amen.